Ish presidenti e Kosovës Atifete Jahjaga, duke folur për pjesëmarrjen e gruas në qeverisje e ekonomi, vuri theksin edhe te mediat dhe ndikimin e madh të tyre në shoqëri. Vetëm përmes bashkëpunimit dhe angazhimit të përbashkët, gra do të mund të sigurojnë vendin e tyre në politikë, në ekonomi, në jetën shoqërore, por edhe për brenda, edhe shtëpive të tyre dhe familjeve të tyre. Dhe dita ditës, duke përfshirë edhe atë çfarë ndodhi dje, neve po e shohim që kemi shumë punë në një trajtim se si trajtohen disa tema të ndjeshme në shoqërinë tonë. Të gjitha gratë që janë në politikë, apo në qeverisje, në një formë, apo në tjetërën, e dinë se sa e rëndësishme është me mënyra se si ato portretizohen nga ana e medjave dhe automatikisht nga ana e shoqërisë në përgjithësi. Shefja USAID-it në Kosovë, Lisa Manjo, tha se politikë bërësit dhe medjet duhet t'i japin hapësirë grave dhe të fuqizohet më shumë zëri i tyre. Zërat tuaj janë të rëndësishëm edhe roli i medjeve është i rëndësishëm, sepse në masë të madhe, medjet nuk i japin mjaftueshëm hapësirë zërit të grave, përfshirë edhe angazhimin e tyre politik. Ne në USAID i vëmë theks mbështetjes së organizatave si që është Fondacioni Jahjaga, që ofron trajnime të politikanëve e grave. Ju lutem të shfrytëzoni shkathësi që i keni fituar për të arritur mbulimin mediatik. Asambleistja në Kuvendin Komunal të Prizrenit, përfituese e projektit Dafina Alishani, tha se gratë duhet të ndihmohen për punën që bëjnë dhe se kuotat nuk janë ndihmes. Shpeshherë kur flasim për barazinë gjinore dhe fuqizimin e vajzave dhe grave në të gjitha sferat, duhet t'i referohemi faktit që nevojiten mekanizma konkrete për përkrahje dhe ofrim të mundësive të barabarta, me qëllim që të del në pah potenciali i vajzave, grave të të gjitha profesioneve. Në fund u prezantuan disa storje të punuara nga gazetarët e mediumeve të ndryshme të Kosovës për gratë dhe fuqizimin e rolit të tyre në pozitat përkatëse. Vazhdimisht dhe i falenderoj të gjithë.